të të unë të doja të specifikoja diçka të vogël. Ne luftuam për Shqipërinë. Për arsye se Kosova është Shqipëri. Dhe ky proces që po ndodh sot në Kosovë, pra edhe shpallja e shtetit të Kosovës është një hap i parë dhe i ndërmjetëm për bashkimin e kombit. Pasi edhe betimi i jonë në ushtrinë shqiptare të Kosovës përcaktonte përshlyrim dhe bashkim kombëtar. Pra edhe personat që juve thatë që kanë dhënë jetën që si mund të jetë Indrit Sara, për të besoj që ju e keni njohur atë në Angli, a i dha jetën në këtë betim. Pra ndaj them që të gjithë neve, si ne që vajtëm nga Shqipëria edhe ata që ishin në Kosovë dhe që morën pjesë në ratë dhe UÇK-së, qoftë me armë, qoftë pa armë, në të gjitha mënyrat që morën pjesë në këtë luftë, luftuan për Shqipërinë, pra për një Shqipëri. Normalisht mos pa mundësia për të vajtur për të parë ose për të takuar miqtë dhe shokët e luftës që në të vret, por ama është, jemi thjesht akoma, kemi bërë një betejë, dhe do vazhdojmë të bëjmë akoma betejë të tjera, derisa ta fitojmë luftën e plotë. A ti je i shetë, nuk të shqetëson të tua, misioni s'ka përfundu akoma? Misioni është bashkimi kombëtar. Me gjitha të ti, nëse unë s'ga bëj, ti ka akuzuar një njerit vetëvendosjes, që leta themi troqë, se Thelbi ky ka qënë, që ka spionuar Mustafën, i cili më pas është dënuar. Ta themi, ky është Thelbi historisë, apo jo? Atere, leta korrigjojmë pak Thelbin. Ka dëshmuar? Unë nuk e di se është personi vetëvendosës, pra nuk jam nisur nga jo. Jam nisur që personi, në rrasë e themi spionimi, do me thënë që personi ka djeni për një vepër që është kryer dhe ka qënë pjesmarës në të njarje. Unë kam gjerë emrat e përte dhe kam akuzuar këtë person dhe personat të tjerë bashkë me të si dëshmitar të rem. Pra do të thotë që këta nuk kanë qënë fare në asë një njarje, për arsye se këta nuk kanë qënë asë kund afer UÇK-së. Këta janë personat cilën ushtrinë shqiptare të Kosovës e kanë parë vetëm kur kanë mbaruar lufta. Gjatë luftës nuk kanë mundur të shojnë. Pra dëshmitë e tyre janë të reme. Po pse i bëjnë këto dëshmitë të reme, si shtonin? Atëre, dëshmitë të reme këto varet për arsye personale. Shumica tyre kanë për arsye personale. Për arsye se kanë përfituar azile politike, për vetën dhe për familjet e tyre kanë përfituar dokumentat të reja, pra mbahen me parate këtyre ndërkombëtarve në përvëndet tjera të Evropës. Me identitetet tjera. Dhe edhe në Kanada, normalisht me identitetet tjera. Po ju ftisni për i person që është këshiltare e ministres, e një prej ministreve të qeverisë aktuale. Po, është këshiltare e ministres së drejtsis. Ju vazhdojnë i qëndroni kësaj teze? Unë vazhdoj i qëndroni kësaj teze dhe teza ime është që këta janë dëshmitarë të rem. Ta që për të hequr gjykata dhe prokuroria speciale, për të hequr vëmendjen nga dëshmitë e tyre të reme, ata merren me emrin, pra publikimi i emrit. Po përse u publikua emri? Pra të mos merremi me faktin, po të merremi me aktin. Ju pse e publikuat emrin? Për arsye se dëshmitë e tyre të reme i dhan 26 vjet burg bashkë luftarit ton Salim Mustafës. Pra një burg i pa drejtë dhe i dhan 26 vjet burg më shumë edhe se që jepte Serbia shqiptarëve në kohën e luftës. Në kohën e luftës ne kemi pasur raste që ka arrestuar Serbia persona ndërmjet tyre edhe persona cilët kanë qenë në grupin e Ademesharit dhe dënimi më i rëndë që ka dhënë 17 vjet burg se kanë luftuar kundër Serbisë. Kurse kjo gjykatë e jona, pra duhet të them që gjykata është e jonë, pra gjykata është e Kosovës, nuk është e Serbisë. Thjesht është shpërngulur fizikisht në Hagë, por është gjykata e Kosovës. Dhe është rritur me vullnetin e shumicës atyre që sot janë nën hetim. Absolutisht. Dhe nën gjykim edhe në Hagë. Absolutisht, pra gjykata jonë dënon luftëtarët që dhanë mundësinë e krimit sa gjykate me pothuajse dy fishin e burgut që i dënonte Serbia pse luftonin kundër Serbisë.